Διόβασε κένι πάτορ νιετέ πρεμικεσίν. Ο κέι δε μεντόβα τε παρακές μια ντυράστε σεντόρες δε μικεσίς και καμπάτορ με στύρε, τε τσίλετ μικεσί νούκα κεν γυθμόν νιε μαρδένι λίνε, άρα καν πάτορ ντο μαθέν ξεδεκτός φίντα τε τύρε, περ τελεφεκτούρ, δε νεφούντε ότι βέδε γιούδε νιε σιτουάτ προβλεμόρε, με και γέννη αντολεσέντο, σε πώς αντολεσέντο, μαθέν ξεδεκτός και αν δισά προβλήματα αντολεσέντσες, το τεντόγια αντομαθάνε του εισφυντόνια και τε μεντώνει, τε μεθώσνε, δε γιούβε σύντοτα τραϊτώνει. Νινιέ τσέστη και είστε κρέιτ λαϊκε, πόρ, δου κακέν σες νιερζόρες κυθμόν τον παθάνε στον πρέντα και η σεσόν. Μα, κέν τη γιούρ, και του μπέι νιε πιούτε περγεθεσίς με πελκέν μου και τε μπέι γέρα interactive. Κέν η μπεσόη τσελουλάρε, κουσκά τσελουλάρ. Οκ. Κού πρέπει να είσαι στο μεθάνι στον κακτό και κάνει τσελουλάρ, κάνει δε Ιντερνετ είναι τσελουλάρ. Σούμιρ, μπούκουρ. Ξτού και νεκιόφ σε ντόνι, το μεθάνι στο μούτιο κερκόι και τεγγένει το μεθάνι τη σαν φορμάτα, δε παστέ τα μπέμ μπασκρίστ. Κτέ και επμά. Οκ. Φίλοι μου, ζητώ για του Ντάγια, το μεθάνι στο Ράστιν, του το μεθάνι μικεσία. Σύντοτα περκουβιζώνει γιου μικεσίν, δε κούσε μίκου περίου. Υπάρει με ζώτην. Οκ. Πορτιτσικά με νιέρε ζώρε. Με κοπτών ξτούσε ζώτη νου καστ ατουιλάρτ. Με κοπτών ζώτη εστ μένε. Σι εκα έμριν. Σωτήρι τα ξός. Μη σι εσ νι μαρδέν ενδερσίλ με δις δύο σε μουσούν περσόναβε που πλατουσόν ίντερεσα το πρ βάστα όσε το πρ αυτά με κουμπιέσον ετούρε. Σου μιρ. Πρα μαρδένι αθότε τσίλα κνάκι είναι μηνύρ την τερσιέλ, την τερέσα τε περμπάστα από τε τερθόρτα τη δύρια. Κουπτώ βαμύρ, για μην τα κόρμα κτε στο περκουφιζίμ. Σύντου τα κουπτώνει μα τε φιάλε είναι τερέσα. Τι αν είναι τερέσα. Σε ιντερέσα μου τη γένεδε, ιντερέσα φινανσιάρε, ιντερέσα μπανάλε. Το μεθάνε στο και. Σωτήρι, σύ κουπτών τη φιέπμα ιντερέσα, σύ κουπτών κτο ιντερέσα. Tjetër në lidhje me fushat të caktuara të jetës ose në koncepte në historinë e tij si profesionale, por edhe mund të themi të jetës së përditshme. Okej. Okay. Domethënë që bën plotësimin e tij për të avancuar dhe për të plotësuar pjesën e mirë e materiale mund ta lidhë. Po mundohem të bëj një përmbledhje se kuptoj se po regjistrohet si emision për të transmetuar në një pikë dhe dëgjuesit ose shikuesit nuk kanë mundësi që të dëgjojnë në mënyrë të drejtë për drejtë sotirë, në kjofë se kuptova mirat e këthe, interesa janë ndihma që ofro njeri për tjetërin, ose plotësimi që i ben njeri me tjetërin. Plotësimi, por plotësimi mund tjetë i dy anshëm, ose dhe i një anshëm, në shëqëri. Këtu fillon ajo. Pra, a kushtë zohet mikesia për nga interesi? Si me ndoni? A kushtë zohet, a esh kushtë? Interesi? Tjetri për të avancuar ose për të jetur më përpara në anën aspektin profesional ose në jetën e tij të përditshme, për të ngjitur shkallat ose të karrierës, mund të them. Në këtë aspekt. Okej, po ngredisa pyetjet e përgjithshme dhe pastaj duke ndarë me ju disa informata që kam këtu në lidhje me marrëdhëniet me shëntorët, do mundohemi këtë game mbase disa përgjigje në bazë të të jetë e tyre, që çfarë kanë zgjedhur ata që të jë. Një rast që do jetë ndaj me ju, është marrëdhënia me disën Vasilit, të madhë sen Grigorit, me theologut. Okej, të dy, mbase, e dini, do më thënë kështu me gjera, disa pregjus me siguri e dini, do më thënë kështu se ju njohë nga departamenti i theologjisë, disa të tjerë, mbase, kanë dëgjuar pak, ose, do më thënë kështu me pak se sa të tjerë. Ka qenë miqë të ngushtë që nga kohë që ishin student. Që të dy ata që ishin studuar në shkollën, në shkollat neoplatonike në Athinë. Okej, dhe kishin studuar filozofi të dy, dhe me thënë kështu kishin studime shumë të thella klasike dhe.
dhe miqësia e tyre ishte e rrënjosur në një angazhim të përbashkët për kundrejt idealeve të krishtera dhe një kohësisht në ndjekjen e dijes, pra në avancimin e dijes. Edhe gjatë kohës kishin studentë ata kurajonin njëri tjetrin për të studiuar çështje studime teologjike në mënyrë që të rriten nga pikpamja shpirtërore. Mirë po, pavarësisht nga miqësia e tyre thel, kam patur edhe sfida. Veçanërisht kur ata u përzgjodhen dhe zgjodhen stigje të ndryshme kishtare. Sën Vasili, si të dihet, u be peshkopi Kesaris, Kajseri, sot në kështu në Turki, në afër Ankaras, ndërsa Sën Gregori preferon të përgjithësisht një jetë pak me shpirtërore, pak me të tërhequr edhe me reflektuese kje. Dhe kjo diferencë në stigjet e tyre shpirtërore, në disa raste, çoi edhe tek keq kuptimet e tyre dhe tensionet e tyre. Megjithatë, ishte angazhimi i tyre në besën e përbashkët dhe respekti i ndërsjellët midis tyre, të cilët i ndihmuan, elementet të cilët i ndihmuan ata që të kalojnë sfidat e tyre. Pra këtu çfarë shikojmë, se miqësia e tyre ishte e kushtëzuar dhe ishte kushtëzuar nga çfarë? Sotiri na e theme për para, çfarë ishin interesa këtu, në thonjëza gjithmonë interesa, jo interesa monetare, materiale, do mos të smerisht. Ata ishin të dy në një shkollë, ishin... Përfitimi ndërsjellë që kishin nga autoria e ndërsjellë dhe një tjetëri. Okej, pra respekti që kishin, cilësia e tyre si student, i bere ata këtë të tërhiqen njëri nga tjetëri, për të krijuar një miqësi. Dhe nuk ka asnjë gjë të keq, miqi toni përzgjedhi me shojmë. Okej, si përzgjedhi miqi tanë, si përzgjedhi ju miqi tuaj? Në bazë të interesit përbashkë. Në bazë të interesit e përbashkë, do një gjë tjetër? Duke e njohur, okej, vetë, e kuptova mirë? Duke e njohur. Duke e njohur. Do më thënë kështu dikë, pra njohje, kontakti, vetë kontakti përben një element tërheqjes, do më thënë kështu kërsimi kjesis. Do një gjithë tjetër, kje na tërheqjë, do më thënë kështu për të kryuar miqësi. Qëllimet e përbashkëta. Qëllimet e përbashkëta, kur do më thënë kështu pykjen disa me qëllimet e përbashkëta, këtu tani interesat do më thënë kështu bashkohen me qëllimet. Do një gjithë tjetër. Sinceriteti, e kushti do mos doshën. Do më thënë kështu për këte gje. Përfushmëria e karakterit. Okej, pra janë disa gjerat e cilët në tërheqin, do më thënë kështu njeri me kërsi tjetër, po nga momenti që mbetet, kryuam një miqësia, mbetet gjithmonë miqësia, apo do këtë ushqehet? Duhet të mbahet. Okej, si që dhe vetë dashuria. Fjala miqësia në grekishtin e lashtë, është filia dhe filos, nga folia filo, και në grekishtin e sotme do të thot puth, por në grekishtin e lashtë do të thot dashuroj. Και kjo është prapma, kur Kristi thoste filizme, Petre, filizme, amedo, Petro, pikërisht këthe, do përthen kështu εκεί ishte fjallën për filia, filos. Dhe dashuria, nga momenti që krijohet, duhet mbajtur, duhet investuar. Pra marrëdhënia midis këtyre dy shenjtorëve na tregon që miqësia e vërtet mund të përballojë edhe me diferenca në zgjedhje personale dhe stigje të jetës. Korespondenca midis Sën Vasilit të Madhe dhe Sën Grigor theologut është mbushur me shprehje të respektit të ndërsjellët dhe admirimit që kanë patur njëri për tjetrin, duke treguar që një themel i fort shpirtëror mund të ndihmojë miqt në mënyrë që të zgjedhin konfliktet që mund të kishin pasur. Një rast tjetër që doje
të ndajja me ju και, και ka pak me të përpërpërcira është mardere me disen Ioan Krisostomit edhe sen Olimpias. Kënë digjuar për këto dy shenjtorit, se Ioan Krisostomin e kemi digjuar mesën... Po, do për thënë kështu, mesën e të cilit sot, sonte do të festojmë. Po për sen Olimpias, sen Olimpiaden, se kemi digjuar. Se një Ioan Goyard ishte si dyshenjtore të me parshme, një me predikues i zjart edhe i njohur, kur episkop i Konstantinopolis, pra Patrik, i njohur për fjalit, për omilit e ti elokuente, dhe në qëndrimet e ti të forta, karsi çështjeve edhe morale edhe shoqërore. Reformat e ti dhe kritika e ti e fort, karsi korupcionit si brenda kishës, ashtu edhe në oborin perandorak, e coj atë këtë e ketë disa armik shumë të fuqishëm. Dhe armikët vepruan në një mënyrë të këtil, sa që ai eventualisht të cohet në internim. Ka patur dy internime konkrete. Po bëj një klap tjetër tani për të hyrë për të ksen Olimpiada, ose sen Olimpias. Ka qenë eve, diakones, të më thënë kështu si tha, dhe ka qenë mikes e fort edhe mbështetese e zjartë e sen Ioanit. Edhe ajo përdori pasurin e saj, pikëris për te mbështetur sen Ioanit në misionin e ti. Tani përfytyron të përthën kështu këtë gjë, sen Ioani ishte i kishte, ajo e mbështeti fort, duke dhenë edhe pjesë të pasurisë e saj, a i cohet në internim, për herë të parë. Dhe a i u cohet në internim në një vend të Turkisë e sotme, që gjithë Gjeksyn, Kukusus, në atë kohë në 403. Pas Krishtit. Edhe armikte të Sen Ioanit shpresoni që përmes vështirësive që ai do të kishte dhe izolimit aty, shpirti i tij do të thyhej. Okej. Tani përfituroni se keni një mik, domethënë kështu të fortë, i cili ka një pozitë shumë të rëndësishme, dhe në një pikë ai diskreditohet, apo jo, diskreditohet. Çfarë do të bëni domethënë kështu neve? Ακουζόχετ, το παθέν κστου περ διτσκά τερέντ, οκ, δε έπμε, δε γενερόχετ περ σύτε πόπουλετ. Σάχετ, περ μπούζετ, το παθέν κστου χίκετ γκάντε τη τύρα, οκ, και μη πλότ, τε μόν στέμ, το παθέν κστου γκα πολιτικά μινίστα δε γέρα τέτοια, αλλά ποκέμι δε έπμε κστου νε και άρκετ κιστάρι, γιο νε σκυπρί σου κιούρπορ. Το γένιμ ράσε τα τεγιόνιμ, σε σύς ευρτέιτα σε παστί, και το τσακτσόσιμ δε νέμε, ραπόρτ. Okej, profesor Thomaj, thotë se neve do të kërkojmë dhe për e përserisë edhe për të vërtetuar se kam kuptuar mirë, po një kohësisht edhe për të bërë përmbledhjen për emision. Profesor Thomaj, thotë se unë do të kërkojnë, thotë ata konja, do më thënë kështu këtë dikjo edhe anën e ti, si këndronë e vërteta. Tani, zemë se ndjekim këte, cfarë rreziki mu të ketë një kjasi e tilë? Okay, përfytyrojnë se është një person i cili është denigruar publikisht, cohet, do më thënë kështu në eksorit, do më thënë kështu në internim. Okay, gjithë njerëzit normalisht e spërflasin atë. Okay, një person i cili vete, do më thënë kështu dhe takon, dhe e thotë, si është e vërteta, çfarë rrezike ka në një kjasit e këti. Pra mu të ketë përbuzi e thot, sotiri. Por mund marri parasysh dhe faktin e surmeve që mund të ketë pasë asaj në qoftë se ai mund të jetë dakord me shpjegimin e personit i cili është akuzuar,
dhe duke shpjeguar arsyetimin e tij. Okay. Nuk mund të dash në konkluzion pa dëgjuar dhe pa lënë tjetër. Pra Sotiri thot këtë gjë. Okay, e para duhet të përballet me përbuzjen fillimisht me takimin e tij, por nëse bindet nga argumentet që ai apo ajo, domethënë kështu përdor, pastaj ai duhet të jetë i përgatitur që do të përballet me një armikësi, me një shpërfolje publike. E kuptova mirë? Pyetja tani, domethënë kështu për ta lidhur këtë me interesin. Ku është interesi tani në fazën e denigrimit, në fazën domethënë kështu përbuzjes publike? Ku është interesi këtu? Qofse ai deli pa fajshëm. Po, në qofse deli pa fajshëm, po kjo është interesi vjen më pas, okay, vjen në fund, domethënë kështu si të themi, në qoftë se ai deli pa fajshme. Po gjatë kohës ama që gjykohet ose gjatë kohës së krizës, si më thënë, ku është interesi? Profesor, tek mikesia thot. Okay, pra mikesia vet, ma thuaj edhe emrin tënd që ti. Vetjon. Ta gëzosh vetjon. Na thot domethënë kështu se tani nga momenti që është krijuar mikesia, vetë mikesia është interesi për mikët ke. Profesor Thoma? Këtë të thoja që të mbështetja e mardhenis që ata kanë kultivuar me njërë. Mbështetje pra e mardhenis që ata kanë patur. Mbështetja e tjetrit, kur ti e ke mikë. Më dhe kjo është interesi ati që shkon dhe. Pra ndërsa, do me thënë, kështu ka një interes për krijimin e një mikesie, pastaj vetë mikesia është interesi i përbashkët e atyre për ta ruajtur atë. Okay, dhe për të arruajtur në kushte, do më thënë, kështu jo të favorshme. Prej vërteti, doli ajo që tha më laersi me kështu me përpara, a i doli pafajshme dhe u këthyë. Mirë po pasi u këthyë nga kja i nuk këndroj. Nuk ndroj, do më thënë, kështu këndres, dhe ka qenë shumë kritik kërshia atyre që ka patur edhe një epme internim të dytë. Dhe kjo, do më thënë, kështu ka qenë e kushten e të cilët shëndeti i ti ka qenë i dobet, ose me dobesim të sipër. Dhe kundërstare, do më thënë, kështu e ti, e internuar atë në pitius, do më thënë, kështë në detin e zi. Dhe vetë udhëtimi drejt vendit të internimit ka qenë i mundimshme, dhe më kontribuoj eventualisht në vdekjen e ti në vitin 407. Pra, më internimi i ishen Joanit u më shokerua edhe nga persekutimi i mbështetësve të ti në Konstantinopoj. Okay, dhe këtu hynë edhe shenë të më Olimpia, e cila më përballoi pasoja shumë të rënda për më shkak të besnikërisë saj për Shenjë Joanit. Dhe konkretisht, pasuria e saj u konfiskua, u shtetëzua, dhe ajo u bë subjekt në kërcenime dhe intimidimet e ndryshme. Dhe pavarësisht nga këto mundime që ka patur, Shenjë Olimpia qëndroi fort në mbështetjen e saj të Shenjë Joanit, dhe kjo ka qenë një nga asyet të cilët quen edhe në shenjtërinë e saj dhe. Gjatë kohës se distancës fizike midis me tyre, dhe pavarësisht fidave shumë të rëndësishme, Shenjë Joani dhe Shenjë Olimpia mbajtin mikesin e tyre për mes letrave të cilët janë ruajtur, në të cilët dikush shikon një kurajim të ndërsjelt dhe këshila nga në Shenjë Joanit, këshila shpirtrore. Dhe letrat e ti drejt Olimpis reflektojnë shketësimin e ti të thel për mirëqenjen dhe interesimin e ti për mbështetjen e saj të pak kushtëzuar. Letrat e tyre janë testament në një mikesi, do me thënë kështu që u zgjat shume, dhe për një besim të përbashkët. Në base do të doja, do më thënë kështu këtë shkelja edhe një rast tjetër, midis dy shenjtorës kje epme, kje nuk janë nga bota, do më thënë kështu afer, nga Shen Joani Krostantit, Shen Elizabeta Desmoria Ere. Dhe kam patur ata mikesi në shërbimin kje epme. Shen Joani Krostantit ka kje një prift rus, do më thënë kështu ortodoks,
Εδεσένη Ελιζαμπέτα Ντεσμόριερε, κακέ νιέπ με ντουκές. Ντουκές το μεθένξ του εμάδε. Ετσίλα ουμπέ μουργκές. Δε καμπάτω νιέπ με μικεσί, ετσίλα μπαζόχεϊ, ναι, αγκαζίμενε του ερετέν δε σιέλτε, τεσερμπέιν τεβάρφεριτ, εδε τεσεμούρετ. Δε ουδεχέκια σπιρτρόρες εν Ιωάννητ, εδε μπεστέτια, εισινσούμ τερντεσίσμε, περσέν Ελιζαμπέτετ, κουρ αγιό κρυγιόι, μοναστήρνες εν Μάρθες εδε Μαρίς, νεμόσκ, τερουσίς, μοναστήρι τσίλι ουντεντικού επικαιρίς νεπούν νεμπεστέτια νετεβάνφερε δε τεσεμούρευε και. Μικεσία του ήρε πάτη δισά σφίντα, φιλιμίστ, περσκάκ, τραζίραβε πολιτίκε, τεκόχας κουπ για του ανατά. Πρα γκρίτια μπολσεβίκευε νεπουστέτ, εδε περσοκουτή μην πας με ή τε κρυστέρευε, η βούρια τα είναι νιέ πρεσιόν σουμ τε μάθ, δε συντομός βούριν ελζίκε δε σερμπίμετ και τα κρύενιν. Πέρμε τε έπρεσεν Ελιζαμπέτα που περμπαλόι εδε σφίντεν περντορίμητε επερζιέρε σε ρόλι τε σάις ή μουργκές, ντερκόχ είστε εδε ανετάρε φαμίλιες μπρετερόρε. Δε παβαρισίς κτούρε με σφίνταβε, με μικεσία τούρε, δε με δεδικίμι ή περμπάσκετη τούρε, καρσίνιερη τιέτρετ, δε με αγκαζίμι τούρε νε μπεσίμινε δε νε βέπρατ μπαμίρεσε, μπέτεν τε κεντρούες με, δεκτά εντυχμού ανατάνε κόχ τραζίρες και τε μπάιν μικεσίνε τούρε. Εδεκτού σηκώιμ γκρίτη ενιέ μικεσίε με νιέ ίντερες, δε ίντερες εκ του είστε μισιόν υπερμπάσκετ δε μπεσίμι υπερμπάσκετ, κι είστε μουντεσί σι ανετάρε εφαμίλες μπρετερόρες εν Ελιζαμπέτα και τεμπεστέστε, μισιόν ειν σοκερόρτες εν Ιωάννητε Κροστάντιτ, πάτη σφίντε ασούμτε μεδά μεν γκρίτη ενε μπολσεβίκευε, δε ατού γέμινι νιέ σιτουάτνε τα τσίρεν φαμίλια μπρετερόρε ου περσεκουτούα δε ουβρά, eventualist, περφσίκ του έδε σεν Ελιζαμπέτεν. Οκ, δεκτού τα νίες μικεσία δέτ αγιό αι ιντερέσι και ειμπάει την γιάλ και ιεράς το μεθέν ξτου ιγιάσε με κτέ και πάμε περπάρα.